Faleminderit shumë Daniel Waffler, shumë suksese i dashur edhe shumë respekt. Kemi marrë një mesazh në WhatsApp nga një zotëri që jeton në Muri, në kantonin Aargau të Zvicrës, ku ka thënë kam dëshirë të jem pjesë e emisionit Folkship Show dhe ka thënë që kam një talent. Kush është talenti? Unë imitoj Qumilin dhe kam dëshirë të jem pjesë. E pash një zotëni, thash pse jo, me kënaqësinë më të madhe do ta japim hapësirën për ta imituar. Ta shikojmë, nuk e dim as ne se kemi dëgjuar. Ta shikojmë e imiton apo se imiton, do t'i japim vlerësimin tash sapo të vinë në skenë për ta imituar Qumilin. Quhet Amir Nezaj. Mirë se erdhën në Folkship Show. Mirë se ju gjej gjithë. Respekt. Është një shtëpi që çdo shqiptar e ndjen vetë si të jetë në shtëpinë e vet në Kosovë, pa marrë parasysh nga cila treva vijnë, dhe për ato dha ju përgëzojmë për emisionin, edhe për zemërgjërsinë që hapni për çdo secilin që ka një mundësi për të ardhmen ose një talent me shprehje edhe me tregu. Besojmë të Zotë që jenë, do të jeni çdo secili do të jeni të kënaqur me imitimin që do t'i bëjmë. Faleminderit. Bukur shumë. Amir, a ke qenë njërë pjesë skenave televizionëve në njërë asjerë? Jo, Alten, këtë gjamë ma shkërt më kalin këto gjamë qysh për vitet 93-ta, që 30 vite, që kur kam qenë në Gjermani, që mase e kum, se une jam jashtë ma shkërt vend lindjes që nga viti 1989. Dhe këtu nuk mujta me gjithë mundësin për mu inkuadru, tjetoj edhe të veprojnë në Zvejcër, atëherë më detyrova në vitin 92 me dalë në Gjermani, atje me mu lemru azil politik, dhe i farenderoj shtetit Gjerman për mjë këpritje që më ka bo dhe mu ka dhone drejta ime që më takon, që nga vitin 2000 jam me shtesi Gjermane, dhe nga 2008 kam qenë edhe për para 10 vitin në Zvejcër, po i kom pasa si punt dhe u detyrova prap më këthy në Gjermani, që para 5 vitit, tasht 5 shtatojt vitit kalum, jam prap këtu në Zvicër. Jikë të përsëri në Zvicër? Po, tasht jam të punu në Zvicër, këtu jam kantonin Aargau, në Muri, e ku marë drejten e leje qëndrimit me vizë B, jam e shtesi Gjermane, dhe... Pas ke bo bumerang, Amir, në Gjermani, në Zvicër, Gjermani, Zvicër... Po, shiqalëtin, jeta e njeriut, thojnë valë të detin ka mas të qesin. Dikun qesin jung, dikun qesin përëndim, dikun nuk din. Dhe, po, ka qenë mundësia që më shkurt nuk po ata mundësi në vitet, në ato vitet që ishmi regjimi Jugoslav që ka qenë, si gjdo se cili i ri që e ka përjetur ato regjime dhe ke u dëtyru më largu. Po, farëndes Zotit që mas po e shneta, familjen e shëndosh dhe gjitha tjerat, shka ka shu Zoti dhe shka është e joti, athoj nuk ta merë kërkosh. Absolutisht. Sa vjeqari jem falë? Unë jam 51 vjeqarë. I gëzofsh. Me gjatë tjurë. Pas 51 viteve, tash tu ka mush menja me shprej talentin tëndë. Kumë provu me shku për para sa ka qenë në Valamala Shokjo e Valoni, po drejtë me thonë, mëse nuk isha dhe kush mëmë drejtu se ku më shku, tek me shku, edhe e këm lënë pak tani edhe më anash nuk. Pse së shkove? Po vete lash më anash, se zdi që më ka me shku, ku më drejtu, ku me... Ke dash me shku, ju ke shkrujt? Jo, ku më desht me shku. Edhe vitin e kalum, kur kam qenë me në Kosovë, në maj, mas Bajramit, ku më shkru, ma shkurt edhe për mes numrit, ju ku më shkru edhe te shpejtimi, shpejtim desko, po së më kanë këthuj përgjigja dhe më tani vete këmë. Se tu ka mush menja? Po, me provu vetën. Do me provu vetën për qef edhe me nëzirë atë dëshiren që ke pasë qësh i ri? Po, se qësh... Apo do me hy estrates edhe tjetër? Po, nëse on është fati, pse jo? Gjdo se cili që të një fjallë orë popullore, një derë mbyllët, po tjetën e ki qelë. Nuk banë, nuk e interesant për shemë me shku vetëm në atë aspektin që së mëj me bo, unë jam një tip që tham që ato që du me bo, kur ta njësi, një fjallë e tham me Zotin para, unë mrapa dhe kam e arritë. Sa personazhe imi tonë? Emitoj dhëtën pucë, ukën, emitoj këtë Qumilin, drejtë normal si Qumilin, emitoj këtë, ka shumë tani, ka shumë personajë, po
Po të bindër mend. Po të bindër mend. Po mund çdo se cila që i di, po do të thonë mundi vetë edhe me vlerësu. Okej, okay, bukur shumë. Atëherë sa personazhe ke vendosur sot në Folship Show me imi tu? Sa të është lejushme? Sa ke mundësi ti? Po un 5, 10, sa dush të jem. Okej, okay, imi tomi 10, shpejt e shpejt me nga një strofë. Vazhdojmë me të parin. Kush është i pari? I pari është Çumili. Hajde. Mirë dita, kom marë që të pej Gjakove, se vallahi biljahi, po kom desh me bo një farmonësie me ardhë, po nuk më dho, kësi, unë e dojshë me qelë dherë, me unis, me ardhë, knena, shka me bo, mërë bo, po e s'po bo, hëtë punë, trinin e ta merë. Që është ka ka bo, bo, po, pa shë faberida, po tishë ku ka bo ardhë tu, ku shkova e bodo, be fitova fatë atë fushëfoderit, o vallaj, biljahi, kërë ardhë e shpia, kom dheqë, o kukulona, jem, shka ka bo, bo, gjalli. Ko ba barot, ta qisha, fushë dherën e lana, për shka ke bëk të për kërë për kante, për loget, për drejt që ti të hakët jara mi. E, rëm la, për Shqipnije. Deshta me bo një farin që zinje, për shka me bo vlami jem. Gruja për më bata, e, ta kështë ta qenë, për shka lipe më marë këto, për pëse slete më ratja se i ki dherë, të rejt e Evropën dhe në këtu në Kosovë, në kanë pëshirë të në dyrët. Qëni vlauzët, kish, po kur e bona me bo me orë, për paura, ish kam dullë për paura që dhe agin. Hec më reput qafë, se në pera vejtë, si duke kemë ato punë. Shka i të bon kështu vlavi e? Që shka po thamë dhe zi, dhe agin më kim hyp qafë, se delbë s'ta ka marë, s'ta ka marë unë, dije. Po oni, dërë më më hyp qafë, bon shka dush. Uuuu, uuuu, adelilë. Reci, reci, të auk, arme, reci, të auk, aaa! U zemë në bërë dhe kipa shë familë, u leo që ka bërë, të auk! U doktor! Ku bërë më lojë të nonën, u të tonën! U doktor më lojë të bërë, më ka që nonën, a ty dhe bërë, se të të ty me të nonën, ho! Fande. Shkoj nona! Amiri ka pas dëshirë me nëzirë talentin me të rëgun publik, prej pamundësis, gërbeti, vështërësit këtu, nuk ja kanë dhënë mundësit me shprej talentin qysh me ko, dhe në këtë mosh ka vendos me ashu, ka gjetë hapsirë të Folship Show, do të kesh përsërin që ose ke personajët tira me imitu, sa e dush do të vishë për imitime dhe mos kemë rakë. Tu e ke dritarën e dherë në hapur. Kur do që tjetë mundësia, unë pjo të rëgun të punu e lhamdrëla për zotit jam të punu, Po do më thonë se punë edhe qëtu në vderi... E tani, që pretendon ti? Që pretendon për i publikut? Pretendon me të marrë në për ahenjë familjare me imitu? Jo, po shka kodi, shka shumë që bëhet për i këtu, apo shumë që banë naj farë pregadite, naj shumë për naj farë solemniteti që kemë, për shumë për festa komtara, okay. Ose di shka... Me të fëtu njërëzit? Që ka nevoj më fëtu, që i janë publikit knaqen, unë do t'jam edhe njëherë ma shumë i knaqen. Super, mu m'vjen shumë mirë. Faleminderit edhe ju për të uroj shëndet edhe do të takojmë përsëri në Folship Show. Me imitime të tjera. Me më zot. Çumil, edhe i qindi bofsh sepse mbushesh 65 vite më duket. 65 vjetorin e mbushi dhe festoi Sevdai Redogoshi, e kështu që ta urojmë që nëse edhe imitimet janë gjitha të Sevdais, a? Sevdais. Tjetër kanë imiton. Për shembull, mi lajm zekën e Artonin e kum po shama çore vëllo. Më thirrin i gru tha aga hoj. Tha e këm trahtu burin, e pas ke knjoq, e pas ke knjoq, e pas ke knjoq. Më mgu mu, shka qëllë e thavërin e gjehnemit se zjarëmi, i gjehnemit djegë ma shumë se benzina. E ku shë shkë? Shefqet Kasniqi. Shefqet jemi? Burë! Hajtë një biset me Milajm Zekën. Milajimi në dimi imi tu, Milajim Zekën. Pa, hajtë ja. Që është kalë t'il, erdhë në ata këta për më morë do fa dëshmi, po unë ja vëbona, thash që vallohi, thash së një merë se i këmë qunë Stockholm. Ata tha, po na mujna me shku, tha edhe në Stockholm. Po ju lipni me shku, po s'ja morën për masë. Sa ta tha, nuk janë Kosovë për dy erë mu korruptu. E unë tha, jo bona, tha, tash tha, muni tha, jo tha, me vepru, pe o leksi tha ja u mata krahin. Kesha pas dëshirë me përshëndetë dhe me përcjellë me Duart Trokitje dhe me Big Up.
Faleminderit, Amir Nezaj.